Mbrëmja e së djeshmes ka rikthyer sërish rreshjet e borës në qarkun e Korçës. Problematik është paraqitur në fshatin e Dardhës, më saktë në brendësitë të këtij fshati, ku janë shënuar 3 aksidente, fatmirësisht pa të lënduar, vetëm me dëme materiale. Ndërkohë, instancat përkatëse, ato lokale nuk kanë marrë masa për kriposjen e këtij aksi. Dëbora ka arritur trashësinë 5 deri në 10 cm. Akset rrugore në Velipoj, Kapshtic dhe Qafthan kanë paraqitur probleme, por është punuar dhe momentalisht rrugët janë të hapura. Vështirësi paraqitet në aksin e Qarrit dhe Liqenasit, ku automjetet duhet të qarkullojnë me zinxhir. Zona më problematike paraqitet ajo e Dardhës, ku ditën e shtunë në arkun kohor të 30 minutave janë shënuar 3 aksidente, të cilat janë regjistruar edhe nga grupi i nxjerrimit. Afër Dardhës rruga ishte e hapur. Nga momenti që u futëm këtu në fshat, rruga ishte komplete, do thënë, me akull, pjesë akulli, edhe u bën disa aksidente, do thënë, shumë makina ishte frike ma, do thënë, se shumë makina shumë në përblasin për mure. Ju ishit me familje? Po, po, po. Rezikua tjera? Me thënë drejtën po. Po, marëm, do thënë, shtetit në telefon, shtetit, asë nuk u përgjigj asë një njëri, do thënë, qyqyri në ndëmuan disa banorë të zonës, aty afer, në gjendën me zinqirë dhe dojnë. Ndërkohë, ndima e vetme marë është dhënë nga banorët e zonës. E është ngritë në fshatë, nga koha që era mbrem borë, edhe në gjatë natës ishte minus edhe kryua aku. Erdin këta të rrugëve, erdin e parën e kanë të drejtë njërë këtu të Kaldremi dhe dhe poshtë ka bashkia. Sipas raportimit të gazetarës së Syri Televizion në vendin e ngjarjes, pavarësisht aksidenteve, asnjë institucion nuk ka dërguar punonjës për normalizimin e situatës në zonë.